Ky tregim popullor mbështetet nga Kërgjul ka plakshi, o veç mos thosha, shtrigë. Se shpirtin kam me ta nxjerrë. Çka ki, oj kunat, çka ki? Ku është e kërgjul ka plak? Ku është se flokët në dorë sot kam ja nxjerrë, o me rraj kam ja nxjerrë. Ka dole, ka dole, ça të ka gjetë? Po ti çka je tranu kështu? Çka u bo? Qysh që jem tranu kunat, o ardha gesha, ma kish rreh djalin krejt vreta ftyra te shpia, jo, i shor djalit si i çmendun. A është normal ajo? O kam me myt, o shpirtin kam ja nxjerrë. O mjera une për ty, nalu një herë që të bojnë Allah. Ku je ka do me shku? Po shuj se djali ti mene mos u trano. Po ajo që ato ato e prit, oj, kunat me bo zhurmë, me bo potere, me na bo krejtve pikë 5. Ani që shumë martu frik, po ai plaku asojna ja mo nanën, apet ti jetë fajtore. Po ka dal, qetësov, i men djalit, edhe s'kena bo bre kunat zhurëm kurrë për thmi, po shuj mos ja le seri edhe ti poshtë zotin. Po bre kunat, po t'ish kon djali naj fmi që bën sherra, naj farë zavrakqije që bën zhurma e potera, ajo është i urtë bre kunat, e mu qua jam arë me marrë mu djalina, o kurrë për jetë s'ja fali besën, po ta jap në dorë ka mu met. O i zoti i shpis, a ka burra këtu? Kush o ky baba dimër tash? Ky baba i barbonës që pi thot ajo reja jote. Hajde o mik, hajde. A jon burrat? Po, po, hajde se mrena janë. Jo që besa burreca po se burra këtë gjamotin këtu shpia s'ka pas. Shuj, mori, shuj. Qysh je, a je mirë? Mirë, si jeni ju? A je mirë? Mirë. Hajde, hajde. Mos harro, thuj nuses tonë në të vjen të më nimon se s'i kam asnjonën këtu nuse. Anite. Ane, ane, se ko ka shkru edhe sot me pshtu ajo. A m'ja harru njetë se kam. Qyqe, çfarë takllagjyni. Hajde, hajde, hin. Se mrena janë burrat. O, kuku për mu. Ani tha bir Marin. O, kanë me ta pru o pos, edhe ti me marrë vesh fare e ka ma. Aj mjera, unë e kanë me pru. Sot i masë. Pse hinë ti këtu? Qysh më pse hinë në shpi teme? Ça je tu bo ti këtu? Po lexoj. Po lexoj. Ku o Valbona që s'u ardha la shumë ka nejtë puna. Ah, Valbona, nuk orë se nervoz është diçka edhe. Po u qetësu ajo, tash nuk vjen. Si qetësohet, vjen. Po, mos e ki gajle se nuk ka po gjanë ma mirë. Ti që je tu bo me këto libra, si ti si ajo që që të ma keni pru. Shile se e vogël je ti për me lexu Allah ingle. Unë më duket po mësoj, nuk jam tu lexu veç hajt. Qa po mëson more ti këto? Po ushtroj. Po mirë, mirë po ushtron, po çka po ushtron? Me lexu. Se edhe di, po... E, ti sa libra i ki? Unë sa libra i kam, një, një certifikatë e kam. Edhe plus, plus që ajo më ke shu. Ku me ditë kun s'un e gjeta, hashtë e festoj ditëlindjen. E, a bën me lexu na bashkë qëtu? Hajt lexo se bash po do me dit qysh lexon. Bash po do me dit qysh lexoj. Ë. Ujku shkoi në mal, delet ishin në mal dhe çobani i la vetëm iku Pastaj si e pa ujkun. Ujku ndesh e hangër çobanin. Ku, ku për mu e paskan shkru qëto, ha, që? Ku po lexon more këtë, kurkun s'po lexon qështu? Ti po më kallzon mu s'po lexoj qashtu m'u dok që po lexon? A je kanë ti në shkollë? Jem kanë në shkollë, po nuk e kom vazhdu shumë, më shile këtë libër, nuk e kom vazhdu se Ti çike e mirë, Samia ja dojke mësimi ma shumë se mu. Tani mu më pranën të gjaja këto miru lapte dhe te krejt unë të ilshu. Ty besem pishman s'jam. Ai nam Samia bile kryti shkollë. Po që, mu ma sjelli zoti barbonën. Digedran, bibliotekë. Çka të veti ajo krejt i din. A s'di me lexu, a? Ti s'di me lexu? E, s'di me lexu, s'di me lexu. Unë nuk di me lexu, a? Po nga mane, mshele librin. Mos i kallzo barbonës që nuk di me lexu, hajt. Hajt se s'durohet që tu ma ka pru. Ja kam mi kallzu edhe mirë. Ku mi kallzu edhe mirë. Çfarë njeri krykëput barboni. Çfarë katunore? Katunor, katunor, po motra jote orë të unë. O kësh po fol, po e del jashtë lem të lexoj. Qysh more, qysh more me dol jashtë prej shpisë tem, a je orë ti të ona, unë të ti. Qa ki? Del? E valdet, del, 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 del. Çka je tu bo more? Kurgjë bre nonë veç po të ndreqi pak se shumë bre nonë e papucit. Qa? Kurgjë. Qa ka këtër? Kush dreqi e ka thye bre xhamin e banjos? Spirëm spirë me guri e kish bo mërdhijën për alem dyjas. A baba gep, tha jo la rushja e bardha pe den, e ka thy me bri, e ka shti brinin e ka thy. Ku them bre Larusha xham Allahile po të nin kush e i ka fol. Pa po më i më tënë e kom po vetë ka, ka shti brinin atë, e ka bo spërë xhami e ka thy. Pë? Fart bre, aty ja ka koptis dikush guri me dorë e ka thy atë xham. Se edhe guri aty mrena e shkon sa beteri. Spirëm spirë me xhama. Pa po dhe baba gep, se dhe unë po tham që Larusha me guri e ka zhu e tani e ka thy. Po edhe ka kesha baba gep, se kom pa unë, po. Po. Nale, nale bre mos fal budallaqe. O njeri, po pasha zotin të thësha, që diçka Terezi me neve nuk është. Se ai guri për sy të zi s'u ardhë me hi aty në banjë. Mazi na paska nxjerr punë tash mu çu me çu në Prishtinë me shku me ndreq atë thi. Edhe pse heshe bre? Nalu bre ti nalu. Po ku ku ku. Po qa heshe mu lo kur e pajshe që s'ki xham? Pa ka dalë be më të se po du me i thonë babes Gips. O baba Gips! Pse nuk e marrë naj shebe, naj pizhome me shit atë në dritore mos me njerft. Pa ke këshyrë atë. O, duhet juve njëherë kryt m'jau cokati tëna me ndreq atë. Se dora e njerit e ka thy ato. Me ja cokot baba Geps, a është me ja cokot kështu, pe dzin, a ja cokot jo në baba Geps, sa kam shef. Nale. Çu shko se të ka thirr Sania ka musafir. Haj çu. Shko dhe me nimu grus atje. A, ko, ko, Te barbona. Që ke me na marrë ftyrën? Po shkon, me nimu diçka. Kuku për neve që na ka gjetë me ty. Çuhe njeri, çuhin vesh ose veç i të këcy. Çu! A të bi pra diçka one? A po don diçka me vesh? Dhe ma një xhemper të vëmicës diçka ma tosh. Eu, mik, mik, a hala po mirresh me këto libra? E. Nomin e libra kësi jave ja paske pru dhondrit. A, jo, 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 dhondrit kësaj jave nuk ja kam pru se ai libra po i gjuan. A ndoshta, ndoshta kësaj zonjës tuaj do t'ja jap ndonjë libër se po duket e lexueshme. Valla, unë do t'i lexoj të gjitha. Super. Ja, pra, për ty këtë libër, Kandilat, mm merre këtë lexoje. A pe sheh ti njeri? I meçëm ky miku. Si hini mrena e mur vesh kush është këtu katili. Edhe librën ja dha katili. Shuj, shuj, shuj se more pe miku shuj. Hajt njëre pa geps, sha po ban. E bash mirë bone bre mik. Nashta kjo i merr e i lexon kto libra. Se vallahi po flet shumë kur t'ja nis me kallzue diçka kurrë s'din mu nal. E ti tash lexon e unë flej se s'po m'len me fjetë tu bo llaf gjithë natën. Po lejo me këto libra. Lejo hajde po kallzona ça kona fshehë. A jo asgjë, erdha ta marr vajzën time këtu sepse Valbona kishte ardhur edhe vajza ka ka mbetur këtu, po për atë arsye erdha ta marr vajzën dhe të shkoj në Prishtinë. Qysh Valbona ardhë në Prishtinë a? Po ajo more kurgja nuk ka përmend, s'ka thonë që po shkoj? Ja, bash po më çuditka. Ti njeri veç me Valdetin ko kanë idhnu diçka. A jo, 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 kësaj radhe nuk ka problem me Valdetin, po si duket pas martesës së babgjyshit me zojën e tij ka ca probleme të të vogla, përndryshe po jo që ka ndonjë farë probleme, po po thotë se atmosfera është tepër toksike rreth saj. Po e ty, bo mik, nuk e di ça ka bo shpia jonë. Ai në me baba nuk ka bo mirë që u martu. Po njet vet kërkujna keq bo s'i ko, as idhnu kon s'e ko. S'di ça unë këtë që po thu ti. Oh, she, she. Ju demek fajet mu po m'i lani, a? Jo ty bo ti njeri. Unë s'kom faj. Fajin duhet m'i këqyrë këtu. Bile, bile një ditë kemi bo muhabet e llafe n'sobë t'sajna. Jemi knaq. Ja, fajet s'i kam unë, këqyrni gjoni fajin, jo. Ja. Mm. A bre grua mos u bo marak për këtë punë. Pa jo vetë idhnohet, vetë pajtohet. Kur ti bëjsh keq, diçka është keq, se ma se s'i ke punë kurgjo. Jo. Pa ajo qashtu e ka zanat, kaj herë idhnohet, kaj herë shkon, vetë, vetë, vjen. E kurgjo s'u bo që u shkue. Jo, jo, ai nuk tha se ishte ndonjë problem i madh, tha kishte kriju një ambient toksik. Edhe erdh për ca ditë sa për të relaksuar dhe prap do të kthehet ajo. Ani mi kani, në qetësuhet, dhe që vallahi boll keq. Është dashtë be mik me vet dikon, e jo marrë pa i ditë kërkush atje. Do me ditë që ka zë shpije kjo shpi këtu. Me pa vetë be mik babën, kur ty be ne kish nalë. Tash e kemi edhe nonën e madhe këtu. Sa e ngjallë këta na sen, pa i vetë këta s'bojnë. Mos u merakosni, do të bëhet mirë, do të vijë Valbona prapë. Jo, na m'u merakos hiq, as e kena njet bile. Haj medet, haj qysh janë bo sot, krejt me huj në buzë. Veç një llaf me bo me fol, çohen e lëshojnë këtë shpi. Po kanë gjetë. E ne t'i grahin qysh dojnë. Na përpara more mik s'kena guxu as mu idhnu, as mu çu me dalë nëpër sokak, se le ma me shku e mu qetësu te tontë, ajo s'u kon hiq. Po këto nuset tona kanë gjetë. Qështu dul ajo e madhja, qështu kjo tasht, mos vet për neve. A mund të ma bini vajzën, ma pregaditni vajzën edhe të, po, po du të shkoj me, zoti Milazim, në sa është autobusi për Prishtinë? Ja, mik, për sonte shkrehe krejt. Dej në tetë nuk ka autobus. Tu të na dy janë ditët i autobusi, veç sabah aksham. Po po që po shkoj unë e pi thirri se me Valdetin që aty në sobë janë, e nuk të kanë pa hiq që je ardhë. Shko, shtro buken. A pasha ta ma ke po me thuja? Po. Ka, ka, s'kam kuptu. Ju kom thonë një herë, tash, e mas, mes me marrë vesh, flokë në tokë t'i qes. Ku, ku, ani, o po, mos e pa nervoz, leca të leca. Mik, pështjellë një mik, su ka qakosh. Ha, jo, faleminderit. Këtë mu ka pështjellë, tash, vetë. Ani, mik, ani. Uh, Geps, mm. pa do me të kallzu diçka. Uh, unë e kom fy gjomin. Uh, tani baba Geps ka vetë ka thonë kush e ka fy gjomin. Edhe unë i kom thonë që e ka fy ajo Laruka e bardhë. A ti e paske thy gjomin, a? Po dhe unë e kom fy se ishin konë ata fëmijë ato e thy ata pecimulat edhe nuk kanë mujt. E tani unë i kom thonë, ama se unë e faj ju kallzoj edhe e kom fy. Ku, kusha që paske bo? Boll, shumë keq paske bo. Koko pa mirë e kom fy, shë shka bos. Par, koko jena gëzu na shumë, edhe ata fëmija janë gëzu vëlla shas. Jo, mirë, valla mirë. Ani shacani, se për një gjom, ja bojna diqysh. Po Allah hile, qysh ja ke nis ti, këtë gjoma të spira, të spira kemi bo. Mo beshat se s'bën. Po, amo ti ke thonë që unë jam me ty edhe për mirë edhe për keq, e tash po thu qështu. O, sa o që e, mos koj, se deri n'vdekje me ty jam. Ama jo qështu me sherre. E, mazi po thu qështu, du me thonë diçka. Hmm? Kur këna me bo ato, qysh i kam thonë mëre, ato kënër që me konë bashkë, kështu për krejt. Ku bohet është atë aja? Edhe hajtë se e bojna këtu, këtu na kur kush kur urë s'ko. Po na dohet me pos mëre sa kena me shku në Gjermani, e atje kanë me na lyp letrën, që me kallzu që na jena burrë e grua, po dënë shato. Aha, ani mos e deko për letra, shkujna, kur dush. Po edhe nga korvejtaj ato, edhe të thot a pe pranon ti këtë grun për gjithë, ti duhesh me thonë po. U krysha o që jam pa gojlere, kom i thonë pu, e ato dy tre herë, pu! Qashtu? He, qashtu? Një me shumë mati në kom pas ka shatit. A fam shatit? Mo bre shat se more, po më vjen më na po dikush, mo më hymë shpinë. Po nuk o dert, vesh ato dhe ngat, tani, kur afrohem të shpia, më zhdryp edhe shkoj vetë, nuk na sheh kërkush. Hajde, shu, shu! Hajde. Ka dalë, shysh me hy. Ah. E di atë kohën, oj luli me limuna? Selen luli, ato që përmene ma herët, ha? O, hajtë avni, hajtë. Ka dalë. Moja mirë, moja. Qashtu, bravo. Lulia. O, Miko! A më ndole? Qysh je? A je mirë? Babi. Ajde, qika jem. O, locka. Vogël. E tash qika jeme, po bomi gati, e po shkojmë kadal kadal për Prishtinë. Jo, babi, unë po du me nej këtu, po du me lu me Valdetin. Po, ti me Valdetin, hajde, qu, qu, qu. Le me kle letrën, gjyshe, miki jemo. Po veç tash të kallzoj, që mik e kam. Jo, jo, qika jeme, nuk do të rrish këtu. Valbona është atje në Prishtinë dhe do të marr ty, do të çoj atje. Mandej kur të kthehet Valbona këtu, së bashku me të do të kthehesh edhe ti në fshat me, me të. Ja. Unë po du me nej këtu, s'po du me ardh në Prishtinë. Po nuk është Valbona, të lutem, hajde, mos rri atje, hajde. Jo, mërë s'po të me orë kja, me zërë po të me më rrë, ti që ka lumë me mu. Mos ta njën ty, o që ka po e miri. Me këte rre sonde. A le të rre bobë sonde? Unë e të rre bobë sa dujnë. Mhm. Po, po, s'ka bo budall qikën edhe këtë vogën. Mik, a mund dalim në këto male, fusha e... Ndoshta do të më vijë edhe ndonjë inspirim të, për të shkruajtur, kështu që deri nga ora 8 e mbrëmjes derisa të vjen autobusi. Ani miko, qysh tash e Valdetin e dil nëpër male e fusha t'i kallzo ky orat e livadhet ka i kena pse jo. Ah, Valdeti, Valdeti bob krejt s'un i pajton, qe unë jam tu nejt me qikë, qe, le del. Edhe mik, mere qito e, e paska harru Valbona e ja qen, qeja mos harra. O, Valdet, rri ti me qikë këtu. Thirre Samin e ne del me mikun. Ne shëtitet pak edhe nashta atij i hiqet pak. Qe Samia vjen me ty miko. Faleminderit. Edhe nëse ka mundësi qikën me merre, jo ruane, mos e lati. Ti të ne mirë mik. Boba, pe pështjell një. Pështjell e bom një. Unë kam. Se kjo më jërtë. Nuk e ka që mua dhe unë donë që ashtu. Se kjo më atër këmë ma... E bre, bo, bre. Shuj bre, Valdet, bre. Këtë bre, ka ky farë miku kështu, bre, bo. Pa e kanë thonë miku, miku i gonë 40 vjet përpara. A përse dhonë rutina edhe ma i zi se kë. E që ma i zi? Po babgjysh, mos o mrana me këtë fjalë, ani ma i zi se e pe, që një sahat e një të bo llaf me të, sen se keni kuptu, pe kuptojnë për 2 minuta. Po inspiruar në fike, një shë bo. Mhm. Po ani be gjyshe, sen s'po të thëmëne. Mm. Po më ka qillu, thaj. Vallojnë e mikës unë e zgjedhi. Eh. Ai kë me pa pas met, e kish marrë qikën e madhe i shorë këtu, jo pe marrë këtë vogëlën tash. Hej, subhanallah, s'na e hangër. Ai tha naj sen pse i shku, ai tha bo naj sen. U bo tha shpia oksika, toksika, s'di qa i kish punë. Kush më rusike? Po ti ke nuk diçka më rrë. Jo valloj babgjysh, a jam punë u shku mirë, e qetë, bile qika ke flet, e përshëndeti të, pse so, s'më ka thonë kurgjo. Hajtë, baba, se s'ka ku shkon, valloj, që do jena peti. Ja, ja, valloj, për ma të mirë typen të ka gjetë, ja, që të, që dhe pju kallzoj, për ma të mirë babgjysh s'ën gjanë. Po, që ma kanë shu dhrumin, ma kanë shu. Si jena të fry që kanë mirë. A, ti mu më sanë me jetë. A shkoj me Samia me qatë me kaj pe? Ku e këshyri më rënë bo? Ty për me këshyri, për dhe që ka dur. A ka me nejtë në këtë a shki babi a? Po shkoj e për cilë, mos tani ty, ti shmitoni. Jej! Je, edhe ti po gëzohesh, a? He, a një theshe vjen bona. Vjen, vjen. He. Ani drejtor, qysh po ka përcenja që të shkolla me thëmije me? Pe vëllo çka me thonë Remzi? Pa si me thmi mu. Tash na u ka bo e punë rutinë, po shkojmë, po, po kanë dallim thëmija e katunit me të sherit. Të shumë bre ma të disiplinu, ma të ngushëm, të përshëndesin, të respektojnë. Vëllo e të sherit do zot banaj. Çka me bo? Të poshtë atë, të punua në barë, E thash, hajde na tash i na bon këtu kojshi bashk, thash, thrase e pina një kupë çaj bre bashk. Me në rrojnë edhe një llafa, një farë muhabeti qëto, tash kojshi të mirë. Edhe po më vjen pak e sarë me qelë një farë muhabeti, drejtor. Po, kjo Selvia mu tek, thirre drejtorin se drejtori është njeri i meçëm, i din senet, e mos po na i ban një zgjidhje. E, edhe për qëta të thirrëm, tham, të feti, Baba e ka pru një grue qaty në shpi, edhe kurqysh s'po mujna me kapërcy me ta. Se di be burrë, sa kishe lyp me mujt diqysh na me pas da babën prej sajna. Me na hjek atë grue prej shpije se vallahi, që tash ja ka nisë edhe thmin po na i rreh, edhe krejtve do me na kallë n'shpi. Drejtor, se tash po folëm si robt një shpije. Vallahi prej që u ardh ajo nime, rahati s'kena pas. Po që tash ja ka nis edhe fëmin me na rreh. E kish marrë djalin sa troha, e kish rreh, krejt qivita e kish bo. Edhe pse prej fillimit kur u ardh ajo diqysh m'u ka duk se s'është fort e saj, po kur ja ka nis prej një Sabije, neve të mëdhajve çka? Ka me na kallë për s'gjalli. Po qyre, nuk është kjo punë kurgjë që më këni thirrë. Na jem kojshi, e si të mirën, e si të keqën, do të me kom me do bashkë, si vllazni. E do të mu munu besa edhe me nimu njoni tjetrit. Nashta ju menoni që Unë jam bo sebep edhe ardh qajo gruje në atë shpi. Po unë mu me ju bo be që nuk kam gisht në këtë punë. Berit, para do dite na bërë qysh kesh atje e posh, u zateta ngatë, folë me tërë, i nrunja dy tri llafe, edhe mu go, shumë bre diqysh mu go, e shtirë, diqysh të këna kur qëtë flokë pej goje, zjarm, tap, qashtu më doke. A pe sheh? A pe sheh që thojsha është njeri i meçëm? E ka marrë vesh menjëherë çfarë është ajo. Vallai drejtor të mujsh me da plakun pi sajna me mashtru diqysh na kishe pshtu. Se krejt copë copë është ka do me na bo. Dy shpi rob na dalet pi sajna jena. E, valla nuk e di aty, a pranon Aga Xhemë. Aga Xhemë? Po, valla Aga Xhemë. Se qysh kallzova, qatë ditë që u zateta me to, unë e po ta punë, thash ta thras bacën Xhemë. Edhe di çka më tha? Tha, pej sodit mo, jo bacë Xhemë. Po Aga Xhemë. Edhe qështu ma bëjke, mi thonë Aga Xhemë. Po, ju boll po më dhimni. Se për një me ju jeni Një shpi e mirë, një shpi me razije. Nuk kom për nevoja bashkë me orë që ashtu me hi ajo, po kom më mënu me bo gjithçka për me gjetë një zgjidhje. Unë me premtu, nuk po premtoj kurgjë. Ama më mënu deri n'pikë të fundit. Qyre me burrë, Mujsh me bo një zgjidhje, m'ja gjetë një ma t'urtë, na kishe kurtalis pa shëni zot. Thojsha bre burrë thirre drejtorin se na bon zgjidhje. A pe sheh, edhe për to po na bon zgjidhje, edhe për qato që mu ka bo marak bre burrë. Shuj bre grue, shuj bre, se more, drejtori nuk mirret me ato sene. E një me e ki njetë me na bo horë krejt. Jo, jo, Remzi, nuk është kjo punë kurgjë. Po çka të keni nevojë, mos hezitoni, hajde, vedni, bojmë llaf, pa kokërr problemi. Hiç, për këtë punë mos, mos hezitoni asnjë tru. Se për çka di e çka të bëj, ku mu mënu edhe më një muë. Vallai drejtor, nime jo veç unë po edhe Remzia u bo marak, që ke nusja Avnis s'po jet me bark. E tham të vetëm mos dhe naj gru naj kun, ku mujna me qu mi shkrua, me bo diçka, se vallai na bo marak që tash u bën ka gjani ku, ajo kurgjë s'ka pi sajna. E vallahi në Silvi pra të pra si groshën nuk një. Edhe qyre bre tash kim bre mjek? Do me qu n'mjek, me kontrollu se shkenca ka përparu, ka ecë përpara. Ata e marrin, e kqyrin, e kontrollojnë, edhe nëse ka nevoja që që naj farë ilaçi edhe kryet kjo punë. Ja, valla drejtor, ja. Ja. Diqysh mjekve s'i besoj. Për këtë punë, veç mjek veç të eni nuse në naltë e poshte. Nejse, boma hallall hile që të veta. Jo, jo, Remzi. Nuk ki nevojë bre më bo, bo merak për këtë punë. Unë e ku me dole dhe ku mu interesu për me mujtë me gjetë një qasje grue. E si të kqyri, si të agjoj, menjëherë kom ardhë me kallzu. E, tu rritë njera drejtor. Qu grua bjena i ka një qaj që tashtë? Që menjëherë. Qyre drejtor, sa nuk është edhe gruja këtu, që ky muhabet që e banëm sot, qitu le t'jetë. Kush tjetër s'ka nevojë me ditë. Ai, Remzi, për këtë punë mos u boj dert hiq, apo nin? Edhe sot kish qef pare mos më kurse, veç me ma krye punën. Pare? Ha se kqyrum, kqyrum. Valla, ti o njeri që ky Miki fort s'po ma merr menja. A vjen shpesh ky këtu? Jo bre grue, rrallë vjen, po s'ka behone bre, me kimi një duket me konë. Ja behone po ty be. Veç sytë m'ia pa boll, halla kom. Hiç s'pi kisha t'shpit vet. Po nuk vjen shpesh ky, rrallë që vjen, nuk rrin shumë. Doshta me të vet diçka, me më kallzu drejten. Shka po t'doket qysh o ka na shkon kjo martesë e vonshme, martesë e pleqnisë o ti njeri, a po t'doket mirë, a po t'doket keq, a je knaqën, a s'je i knaqën. Ja, fisnike, shumë mirë. Njerin të rritë s'pe ja dike kimetin martesës. Jo, ty be jo. Ish ka ish m'u martu në pleqni. Eh. Po, ishalla Zoti na ngat ymrin edhe kem shnet. Ishalla, ti njeri, ishalla. Po ti bre fisnike kallzom qysh po ka pëlqen këtu, apo ta prish kush? Eh, ti o njeri, vallahin ma kish pas rujt Zoti nafaken. Hm. I pashëm, po. I urt, po. Pa ty be i respektushëm, s'po di shka me thonë, mm. me të në mirat. Po, këta dejuza tu, po më na lëshojnë kaj kuj ty e mue. Pa punë e madhe, ishin mësu m'ju lonë livadh krejt senet. Pa ty be, unë e ti duhmi, sa për tjertë. Ja, grue shumë mirë. Beson që s'po muj me besu hala. Kur po m'del gjumi kanjëherë natën, po menohna, a thua jam onër, a gjkonër, kur pe shoh dër këtë trupi nga të merë. Veç nga të zë. A ti njeri, me më kallzu drejtën. A me s'ki naj sen me më thonë që s'ke mujtë hala me më thonë. Nuk ka problem. Ti shka do që të më thush, unë thom amin. E naj sen që e mon msheft, e do me ma thonë, po s'ma ki thonë. Thuje. Ja, fisnike ngo, krejt çka u dasht me thonë, të kom kallzu me vakt. Edhe kurgjo tjetër s'kom. Hiq kurgjo. Jo, e ti? E valla ti o njeri, edhe unë mirë, po doshta me të thonë diçka. Pe du me të thonë, po s'pe di a me të thonë, se nuk pi di qysh Pi merr. Pe bie pe çona mend që aty pe m'rrin. Po s'kam qare pa të thonë, po... Po tash nuk e di se mu ka lidh fjala në fyt. Po du mi qitë, s'po muj. Po fol bre grue, qa deshte me thonë? Çka do koftë ajo e ronë, unë e kom e përbi. Po unë e s'prishna Me ty kurrë bre për kurgja, veç kallzom çka po do me kallzu. A po thu me fola? Fol. Hej ty be. Nga. Pe du me... Paga gips! Sa po bani more këto? O, që tash e qete me ardha? Po a më keni thonë me bo shtrima pet? Ani. Folim sonte në shpi, ku shkoj me ra. A të shkojmë? Po, hajde. Hajde gjeme. Ka për përkrahja gënge, po. Hajde, hajde gips. Qyre Miko, kej këtu u ka qa pishe, janë tonat. Qëtajde, qëta e ka ble babgjyshi për një kusherinit, qëtaj na i rujmë i gjonë. Shumë bukura. Një vend shumë i bukur për mu inspiru, për me shkru poezi. A, këtu me, me shkru, mundet me shkru me pos kush shkrun. Bile, kom përshtypjen. A ki ndëgju atë kangën, o vendi im? Jo, s'e kom ngu. Eh, tekstin, është një tekst shumë i bukur. S'kom ni kurrë për ta. është tekst shumë i bukur, edhe kam përshtypjen, sikur poeti ka qenë këtu dhe prej këtu i të ka shkru kangën. A, jo, nuk e di, nuk e di. Jo, na këtu veç i rujmë gjonë edhe punojmë tokën. A shkru në këtë katun dikush poezi? Ja, kurkush nuk shkru kësaj, heq. Ja, s'shkrun kurkush, valla. Hash, pse, pse nuk mirreni jo? Na, këtu merrmi veç me bujqësi. Veç me bujqësi merrmi. Po, po, që ata kemi kryevepër tonën bagëti e bujqësi. A po munesh? Uha! Je lodh? Hajde ungjëm qëtu pak. A ungjëm? Po ungjëm. Ungjëm, mik. Ulëm. A u lodhe shumë, a? E qështu vallahi bre mik. Te na këtu, të na të mirat janë. Po këtu veç një problem e kena. Cilin është? Gratë nuk na rrinë fort. Një me mik, më të vej diçka. Ti mos i që atje në sheher, a munesh ma gjetë një nuse? A mo një nuse të mirë? Uh, kjo problemi ma i vogël, sa dush aq e ka. A e ki pa në Prishtinë, të mira, të bukra, çfarë ta, ta dojnë loqka shpirtit e gjenë. Po thua? Jo, ty be na në Prishtinë shkojna rrallë. Veç kur shkojna najherë mujtë me ble duhan babës. Tek te na pazar që aty edhe dalim stacioni nga që është. Veç hypëm në autobus e kthehemi nuk dim na me shku rrallë shkojna. Aha, hajde ti miko te una që në Prishtinë, dalmi, shetisim, shofmi, gjojmë ndonjë femën të bukur, të mirë, të shkollum, të emancipume, gru, cila punon ndonjë profesion, profesioniste e madhe. A, mik, ja, qasi me shkollë e kom pas, po nuk ka nejt. Me mujt me gjetë naj një të madhe, e të zojen, e të mirë. Sikur naj ngja Selvi, o sa e bukur është. Zoti qirak i ka bo, mi gjenë Remzi me ta. Ajo që më përshëndeti? Po, qajo është. A, po, e bukur ishe, e madhe, edhe mu më pëlqeu shumë. Hej, hej, gru të mixhës e kam. Ani vetë ja nise, çka me të bo unë? E një me mik, po thu që ma gjona? Po ta tregoj o mik unë atje, s'ka sa dush, tash kohët janë bo moderne, del i propozon edhe, kryet. Ha, jo, vëllaj. Ja, me shku në me fol me ta nuk muj. Ja, kurrë s'muj mi thonë. Që të më lidhet zoni. Po pse or mik të lidhet zoni, ë, nuk bon kurgjo të keqe, vetë del përpara edhe ja shpreh ndjenjën. Ha, jo, vëllaj, mik. Ja, s'muj. Kina pas të në shkollë tri çika. A beson, mik u kon një, qaq e mirë u kon, që 8 vjet një klasë. Unë e këqyr, ajo këqyr, unë e këqyr, ajo këqyr. Që mujsha, me ja thonë një fjallë, nuk mujsha. O po e mirë u kon Vironja, o sot sytë çelum jesin për ta. 8 vjet, çele guri gojën një fjallë s'ko mujtë me ja thonë. A u kon e mirë si ngja Selvi? Qu mik shkojna mrena. Këto, këto, sha me ba mora me juve. A ka geps, do hesh më ullë, shesh me thonë. E, kënguresh, a pe den, qysh ullë një nud? Shore, shore. Kam kreq. Pa qa se kam kreq. Që, që, që është? Qa është, pë? Edhe jo dhe mara sha po pret, qështu doni më ullë. Edhe te, qështu do është mu ulë, po pa te. Shashto. Tash dur dëhni me mojtë shështo. Shështo bre, shëta dy gishta i bashkën, shëta i lëshën e i shet shëto. Kuku ma mirë pe bojnë ta dy pleqë se sa jo, farë trollon. A gips ma shëto shëte. Parmas qashtë. Tash keni mi mshel sytë, kështu, edhe keni me menu sene të mira, pozitive, se jo shumë nervoza, shumë njerëz negativa. I mshelni sytë edhe menoni. Mshelni sytë, msheli more sytë, msheli sytë, msheli, po po ti. Tash menoni sene të mira, menoni shab mi o fol me këtyne, për lula, për djevën, për sene të mira. E msheli, msheli sytë. Tash unë e vi edhe ju kallzoj çka me menu. A po kuptoni? Tash me menu për agën gips. Aga gips ka ardhë edhe i ka morë do lula po t'i bjen, të e gëzu e ke ko për qofe. Tash të ka hypë në shpine po të shetit si mu gipsi e shi se sene. Hmm. Shashtë. Ah, ka kushara mara këto. Mos i shel sytë, unë tash ta heki gipsin, se nuk mundesh me menu sene të mira tani, apo kupton. Ka ja heka. A me ja hek more gipsin edhe këtina. Pa jo se tani këti dolin kejt menimet a pe din. Ma mirë pe lo. Qështu aga gips, vazhdo, vazhdo. Shashtu meno sene të mira. Sharë këta kokun. Shashtu, vazhdani me menu sene të mira, për lula, për sha po di, sha keni marak, jo, hajvora, shësë sene, shashtu, mos i shelni sytë, shashtu, bravo, sha ka bë mara shaj, dohet me mojt durt me një ven, te komt, Ka pak moni qështu me qitë frymen jashtë me zo. Tash mos falni kërkush. E tash të shashtë, vazhdoni. O, o, kush, ku jemi, pa ti u quva? Ej, po unë jam martua pet, mëri. Po që unë gjalla, e, çka u bo më kështu? Uh, aga gjem, kënë e pa ty be? O, kërkon se po është. Ja, pa pa kallzo. Si, si msheli mo sytë, se çka s'po më del atje. Ani nuk i mshele sytë, i mshele, mshele, ka mshele sytë atë? Nuk i mshele, te po më kallzon mu. Mshelni krejt! Hmm. Sikur të isha i vetëm. Sikur një pëllumb me krah të lirë. Pa barbonën pa askënd. Që që lë pa pa të tremzi. Je more onër këkësha. Po ty be. Eh. Ka që zoti si miza në mjaltë. Ja, ja. Kam edhe do punë miratu këtu po. S'e din këta kush jam unë. Eh, eh. bukur o ki moqëm jem unë. Mm. Oj lule, lule, oj lule sa e bukur, sa e mirë si gjithë. Qa i ka fua gips? Kush a lula? O shac, nuk e di ti sa e mirë konë lulja. Çfar lule ma... Shelni sytë krejt? Unë ju kum thonë me po sene të mira, po ju çka keni pos qef më herët, po me po me menu për nesër ose për para një dita, shish me thonë, ju për lula. Dush me menu mushaz. Oj lule. Ha. Lule. Po nuk jam more unë lulja. Po lulja u konë shumë e mirë. U konë e ma herët u konë. Ma herët u konë. Meno për ferra meno. Mshelni sytë apet, hajt. Kako. Qyre more, qa të kjo more të bo? Kur qështu s'pas na pa ti njeri? A ders po e man kjo gjermunka, qka janë të bo kështu? Një me po kjo kë ka dalë para ty, në një këshyre more atë plakën që i kam shelë sytë. Ani babzeza që shi ka që dur kështu, haj me det për neve, haj. Të në dhe fenja u pas kanë rrukja. Hec ti njeri, hec hina mrena. A jam mini qështu bëhet, jo qështu? O hajde hina mrena, ik. Subhanallah.